Mirëmdalemi tani në zhvillimet më të rëndësishme dhe më njëherë me informacionet e para lidhje tona të drejtë për drejta me kolegët tanë në terren për të sjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale. Zhvillimi i pak minutave më parë është vendimi i Komisionit të Etikës për të përjashtuar disa deputet të grupit të Rithemelimi. Cili është vendimi dhe kush janë deputetet e përjashtuar pas seancës kaotike të bllokimit që ndodhi javën e shkuar? Kemi në këtë lidhje dhe raportim kolegun Arbi Fortuzi. Përshëndetje Arbi, atëherë vendimi dhe emrat e deputetëve të përjashtuar dhe me sa ditë? Përshëndetje Nertil, ashtu siç tha dhe ju, mëngjesin e sotëm rreth orës 9 të mëngjesit është mbledhur sekretariati i etikës në Kuvendin e Shqipërisë me kërkesë të Partisë Socialiste për përjashtimin e 6 deputetëve demokrat. Bëhet fjalë për Lindita Metaliaj, 5 ditë, Greta Bardeli është përjashtuar me 3 ditë, Edmond Spau 10 ditë, edhe pse për Edmond Spau në shkërkuar një përjashtim deri në 20 ditë pasi sipas kryesuese së seancës plenare të sejentes së shkuar zonjës Sermonela Felaj, ai ka shkelur në mënyrë të përsëritur etikën duke krijuar kaos dhe problematik në seancën e shkuar të zhvillimit të seancës plenare. Po ashtu është Elda Hoti me 10 ditë, Oert Bylikbashi dhe Sorina Koti me nga 10 ditë përjashtim nga seanca plenare dhe nga zhvillimet dhe punimet në Kuvendin e Shqipërisë në komisione. Dua të kujtoj që gjithçka nisi të njëjtën e shkuar kur deputeti Edmond Spau dhe deputetët e tjerë të përmendur pikërisht në këtë kërkesë të Partisë Socialiste kanë bllokuar foltoren, por gjithashtu kanë krijuar dhe zhurmë dhe problematikë të tillë për të mos lejuar zhvillimin e seancës plenare. Kërkesa e tyre në thelbi ishte pikërisht ngritja e një komisioni hetimor për hetimin nga ana politike, pra të dosjes me Gonigal, një dosje për të cilën Partia Demokratike tashmë ka kthyer në kalë betejë të saj përballë mazhurancës dhe gjithashtu interpelancën dhe mocionin me debat me kryeministrin Edi Rama. E nëse për interpelancën dhe mocionin për debat Partia Demokratike ka arritur të marrë një datë, që do të jetë pikërisht data 2 mars kur pikërisht kryeministri Rama do të jetë në sallën e seancave plenare për t'u përgjigjur interesit të demokratëve dhe opozitës në tërësi. Për çështjen e ngritjes së komisionit hetimor, Partia Socialiste dhe kryeministri Rama kanë bërë të qartë se nuk mund të ketë një komision hetimor për të hetuar një çështje dhe një hetim i cili ka nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk lidhet as pak me qeverinë shqiptare. Në këtë drejtim, gjatë punimeve të seancës së sotme, sërish Edmond Spau ka kërkuar dhe ka ritheksuar dhe njëherë se do të vazhdojë të bllokojë foltoren e kuvendit për sa kohë Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë nuk do zbatohet, pra për sa kohë do të jetë dhe do të vijë të refuzohet ngritja e komisionit hetimor. Në këtë kuadër, ai ka kërkuar fillimisht dhe praninë e mediave në seancë plenare, por kjo në seancën e sekretariatit të etikës, çka nuk është pranuar nga mazhoranca, dhe ka vijuar përmes Facebookut të tij, rrjetit social Facebookut dhe profilit të tij zyrtar, të komunikoj pra dhe me qytetarë në një farë mënyrë dhe me publikun, atë se çka ai është mbrojtur gjatë zhvillimit. Po, të ndjekim Arbi çfarë ka thënë Spau dhe çfarë ka thënë edhe deputeti Korreshi pas përfundimit pra të mbledhjes së Komisionit Etikës dhe rikthehemi sërish për t'i komentuar së bashku. Të gjitha ato që ju përshkruat kanë ndodhur, i kanë bërë me ndërgjegje plot, pasi protestoi politikisht që dëgjohem. Në këtë kuvend është bërë traditë tani që mos të dëgjohesh. Dhe unë jam zgjedhur dhe kam ardhur në kuvend eksaktësisht për të paraqitur opinionin e zgjedhësve të mi, të cilët mendojnë që vendi është në një situatë katastrofale, veçanërisht pas skandalit fundit ndërkombëtar që ka shpërthyer ku përfshihen Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria. Ideja është që vendimet janë marrë paraprakisht pavarësisht se formalisht mbledhin gjithmonë sekretariatin e etikës, procedura, por vendimet janë marrë që në kryesinë e grupit parlamentar të PS-s dje, ata dolën me vendosur që do t'i shkarkuarin dhe i shkarkuan. Dhe ishka dhe 10 ditë për Zotin Spau, Zotin Bylikbashi, për Sorina Kotin dhe Elda Hotin, ndërse ka dhënë 5 ditë për Lindita Metalien dhe 3 ditë për Greta Bardelin. Pavarësisht se rregulloi parashikon që brenda 48 ditëve këtu vazhdojnë po e njëjta të lovi, gjithsesi është e njëjta situatë që ndodhë gjithmonë. Zero opozitarë duan me domosdoshmërisë ata kritikën më të fortë, ja gjithë kohës, mos t'i kenë kur të vi kryeministri. Ka dhe një gjë tjetër, ata pretendojnë dhe predikojnë më tepër se pretendojnë që ka forma tjera, pra ka rregullore, ndërkohë që janë të para, që nuk është që shkelin rregulloret. Patjetër që do protestojnë. Gjithkohë protesta kjo është, por kësaj radhe bie protestosh kot se ai
është duke bërë luftë me shpata në Japoni, koçi i Dolgës, kështu që ne protestojmë kohë, avioni nuk e sjell më shpejt atë. Kështu që ne gjithmonë jemi të gatshëm, a patjetër për çdo lloj gjë, por në fund fare Partia Socialiste thotë më fal se ashtu ishte më bet. Sa herë ju keni të ndryshimet ligjore për se përket çështjes të ndarjes territoriale apo të kodit zgjedhor, gjithmonë në fund fare kanë dalë nga skena dhe do të tregojnë që opozita që dobën fatikisht janë ata që i druan dhe kanë pas frikë gjatë gjithë kësaj kohe. Ndërkohë Arbi, pra përjashtimi me 10 ditë. Sot është data 21, me datë 2 bëhen plot 10 ditë. Do të jenë të njëjtën me datë 2 mars, datë deputet apo do të jenë duke se majoranca është treguar me dorë jo mjaft të ashpër për t'i dhënë mundësi pra deputetëve demokrat për të qenë të pranishëm në seancën plenare të kryeministrit Edi Rama, për sa un kam komunikuar pikërisht dita e 10 e përjashtimit përkon me ditën e fundit pra ditën e seancës plenare, çka do thotë që ato mund të jenë në seancë plenar, edhe pse duhet parë dhe duhet rekorduar momenti që do të regjistrohet pikërisht ky vendimi sotëm i Komisionit Etikës, janë çështje burokratike, por që besoj se këto deputet, zoti Spao dhe Bylyk Bashi dhe të gjithë ata që kanë marrë 10 ditë do të jenë të pranishëm në seancën plenare të datës 2 mars. Dua të kujtoj këtu një deklaratë të zotit Gjiknurit gjatë seancës plenare, por në pjesën e jashtme të kuvendit, ku për mediat ai deklaroi se ka ardhur momenti që të ndalet kjo politika e përjashtimeve, pavarësisht ai ka cituar, ka thënë pikërisht këtë gjë, nga krau tjetër, zoti Balla dhe grupi parlamentar socialist ka vijuar dhe ka marrë pikërisht masën disiplinore në kuadrë dhe të asaj që ka kërkoj kryesuesja e seancës plenare të asaj dite dhe duke se zgjetur një rrugë mesme për t'i dhënë mundësi deputetëve demokratë që të jenë të pranishëm në seancën e datës 2 mars, duke se ka një relaksim të themi të marrëdhënies në këtë drejtim. Dua të shtoj këtu dhe një element tjetër të kërkuar nga Partia Demokratike, pasi në refuzimin e kësaj kërkese apo në hedhjen poshtë argumentave të socialistëve, Partia Demokratike ka ngritur si shqetësim edhe çështjen e zotit Baftiar Zeshë, deputeti socialist, i cili sipas demokratëve ka votuar për dy deputete të Partisë Socialiste dhe për këtë kanë dhënë një video ku duket zoti Baftiar Zeshë, i cili bën veprime të dyshuara të cilat lënë mendosh se mund të ketë votuar dy herë në seancën plenare dhe sipas zotit Kuleshi në deklaratën që ai bëri, majoranca nuk i dha përgjigje të themi zotit Spau në këtë drejtim, nuk e përcollim në mënyrë indiferente duke marrë thjesht vendimin pas fjalës së Spaos në Këshillin e Etikës, duke saksuar dhe një herë se ato kanë ndjekur sipas rregullores, sipas kërkesës së bërësi nga kryesuesja, por dhe nga 6 deputetët, mes cilëve është edhe zoti Baftiar Zeshë, për cilin sipas Partisë Demokratike nuk mund të ishte firmëtar për shkak të kësaj shkelje. Një tjetër element i ngritur nga Partia Demokratike është dhe koha afati. Sipas demokratëve, shkresa e dorëzuar në kuvend ka qenë data 17, kur është firmosur nga deputetët socialistë dhe është protokolluar në parlament, ndërkohë që kanë kaluar më shumë se 48 orë, pra data sot është 21, nga momenti dhe kjo nuk mund të vijojë dhe nuk mund të proceduralisht ka një shkelje sipas demokratëve. Zoti Spau gjatë mbledhjes së Këshillit të Etikës ka deklaruar dhe ka theksuar se do të shkojnë dhe në kushtetuese për të saksuar dhe njëherë se si duhet të zbatohen rregullat në kuvendin e Shqipërisë, pasi nga Partia Demokratike ka një besim shumë të vogël karshi majorancës për respektimin e rregullores. Mirë, faleminderit Arbi Fortuzi për gjitha këto informacione dhe detaje që na përcolle nga kryesia e kuvendit. Do të qëndrojmë sërish në politikë, por këtë herë për vizitën zyrtare që ka nisur në Tokyo.